Tensionohet situata mes dy Koreve. Udhëheqësi i Koreas së Veriut Kim Jong-un ka vendosur forcat e armatosura në gjendje gatishmërie në kufi me Korenë e Jugut. Kjo lëvizje vjen më njëherë pas sulmit të bërë nga shteti komunist një ditë më parë në drejtim të Koreas së Jugut, ku qëlluan disa predha artillerie. Forcat jugkoreane janë tashmë në gjendje gatishmërie maksimale për luftë, pas urdhrit të publikuar një ditë më parë nga Pjenjani. Kim Jong-un deklaroi se Seuli duhet t'i jap fund brenda 48 orëve të ardhshme luftës propagandistike në vijën kufitare, pasi në të kundërt do të përballet me operacionet ushtarake të Koreas së Veriut. Komisioni Qendror Ushtarak i Koreas së Veriut, drejtuar nga Kim Jong-un, konfirmoi në sajt të një ultimatumi se do të jetë i gatshëm për kundërpërgjigje me anë të sulmeve të artillerisë së rënd përgjatë vijës kufitare. Pas sulmit të ditës së djeshme, Seuli urdhëroi evakuimin e familjeve që ndodheshin në kufi me Korenë e Veriut, ndërsa Këshilli i Sigurisë Kombëtare bëri një mbledhje emergjence.